Mirë se vini në të ardhmen, Britsjapi, ju keni një nevojë emocionale për pavarësi dhe autonomi. Për juve të shprehja është një mënyrë për të shprehur veten, për të shprehur mendime, për të shprehur ide. Në këtë kohë krize, ju mund të dëshironi të tërhiqeni dhe të kaloni kohë vetëm me veten tuaj. Komunikimi do të luajë një rol kryesor në jetën tuaj. Ju përjetoni një etje të vazhdueshme për njohuri dhe një kërkesë për të qenë e barabartë me të tjerët ose për t'i thonë të tjerëve ato që ju keni mësuar. Vëllezërit dhe motrat tuaj mund të jenë të rëndësishëm për ju përgjatë kësaj kohe dhe ju do të interesoheni shumë për ta. Ju keni ide të zgjeruara se si do të fitoni para dhe do të krijoni në fakt para për gjatë kësaj kohe, edhe duke shpërndarë ose duke marrë informacione të vlefshme. Ju do të vlerësoni shumë o mendimin e shpejtë dhe inteligjencën. Do të dëshironi që personat për afër jush të jenë të këndshëm dhe do të kënaqeni duke bërë udhëtime dhe pushime të shkurtra, jo në distancë, sepse gjërat në distancë janë të bllokuara. Ka të ngjarë të përjetoni marrëdhënie harmonike me njerëzit e afërt. Në fushën e karrierës ju keni ambicie dhe po kërkoni në fakt që të ngjisni shkallët e karrierës dhe kjo do të përfshijë një betejë për pozicionin e lartë. Ju keni nevojë për autonomi dhe pavarësi në profesionin tuaj. E keni dinamikën dhe ambicien për të kërkuar poste të larta tashmë. Jeni duke kërkuar për kuptimin e jetës, po kërkoni për njohuri në fushat e filozofisë ose të besimeve fetare. Dhe gjithashtu jeni të interesuar që të studioni, të mësoni, dhe planifikoni udhëtime. Në fakt, udhëtimet nuk janë të mundura për gjatë kësaj kohë dhe nuk është e këshillueshme që të ngulni këmbë. Është koha për të rivlerësuar drejtimin e karrierës dhe statusin tuaj publik. Kjo do të jetë e përfituese në fakt, sepse juve keni bërë një punë të vështirë dhe jeni angazhuar në karrierën tuaj, dhe tashmë është koha të merrni shpërblimin dhe njohjen publike. Është gjithashtu e mundur që ju të rishqyrtoni opsionet tuaja të karrierës ose të ndryshoni drejtimin. Në disa raste, kjo mund të jetë që ndoshta biseda ose ndoshta mund të jetë një martesë për gjatë kësaj kohe, gjë që do të ndryshojë mënyrën se si juve do të shfaqeni në sytë e publikut. Ka të ngjarë që gjatë kësaj periudhe të kërkoni ndryshime ose të kërkoni për të kënaqur, veçanërisht në fusha të jetës të cilat janë bërë rutinë, kjo kërkoni të ndryshoni. Ju mund të ndiheni pak e shqetësuar, të përpiqeni për të eliminuar rutinën e vjetër. Ju madje do të ndryshoni pa pritur pamjen tuaj, duke qenë më simpatike, me veshje më të holla, ndoshta me veshje të modës së fundit, duke bërë pamjen tuaj më të këndshme, duke hequr nga garderoba juaj rroba të vjetra që i përkasin së shkuarës me ngjyra të errëta. Dhe tashmë garderoba juaj do të ketë ndryshime në këtë kohë dhe pamja do të duket më e re, më e freskët. Pra ju nuk do të preferoni më për të veshur ato veshje të ngurta ose ndoshta ato lloj veshjes që kanë të bëjnë me të qenit zyrtar, ndoshta të gjithë njësoj. Tashmë do kërkoni veshje inovative, më interesante. Ju keni një nevojë të ngushtme për të eksploruar fushën e të pave të dishmes, ndoshta jeni e fiksuar pas se si funksionon bota, ndoshta si është mendja e njeriu, pse ndodhin këto gjëra. Ju mund të gjeni veten vazhdimisht në qendër të shqetësimeve pa e kuptuar pse ndodhin këto dhe keni pyetja. Vuani ndoshta nga marrëdhënie të prishura dhe të dhimbshme dhe nga ndjenja jo të këndshme që vijnë nga marrëdhëniet. Por juve do të keni një partner nga i cili ju do të mësoni të vlerësoni veten ose të mësoni më shumë nga partneri juaj që
tashmë do të shfaqet ky njeri i ri krejtësisht ndryshe. Fokusi juaj është tek vetja juaj. Kjo do të thotë që ju do nuk do të jeni egoist, por juve do të përpiqeni për të mbajtur marrëdhënia afatgjata me njerëzit e tjerë. Gjithashtu ju do të keni aftësinë të përqendroheni në qëllimet tuaja të caktuara. Këmbgulja juaj do t'ju çojë në arritje të mëdha personale në fushën e karrierës. Ju jeni të aftë krijues në trajtimin e parave, pavarësisht se situata tani është që ju parat i keni fiks, por ju do të krijoni skema krijuese për të bërë para. Ju do të vlerësoni sepse jeni shumë origjinal. Ju jeni të përkushtuar në komunikimin me njerëzit e afër, do të ndani ide, do të bisedoni gjëra të rëndësishme dhe marrëdhëniet do t'ju ndihmojnë të kuptoni veten tuaj më shumë.